Në 30 qershor do jetë në kalendar si datë, por nuk do të jetë datë zgjedhjesh. Kjo është e pamundur. Kujtova se do më thonit në gjë e pamundur. Që të më binte. Shtu, nuk kënaqim. Të pamundura se ka dekretuar presidenti. Se pamundur, pra, nuk mund të bësh zgjedhje. Dakor. Zgjedhje jo. Po bini në kontrast me atë që tha deri tani për Edi Ramën. Shiko. Me fjalën gjithë, me fjalën dosi tani e bën ti. Jo, po se në kontrast, do. Edhe ti mund të bëj çudi. Ne akuzojmë si njëri që bën ca gjëra që edhe si janë të shkruara dhe tani thotë jo. Kush? Unë pyes konkretisht, ore, çfarë do bëhet? Në qofë se nuk janë mbushti mëndje në popullit, asë gjithë do bëhet. Në plash më do vej njërëzit. Shumica e njërëzve janë me partinë socialiste, këtë ta keni sigur, dhe partia do vej. Ka që thjeshtë është. Në qofë se do t'i pengoni, do jetë një skandali fort, fare. Atere do jetë një gjithë shumë e madhe. Edhe unë prisja gjithë tjetër për i teje. Okej. E lanë në zgrip njëri tjetërin. Prite. Prite unë. Unë do presë, me thonë drejtë. Kjo nuk më bindi. Unë do presë datën 30. Ku do jemi, do shojmë.